da. A, ghiță la ce bun. Ia iartă-mea de ce. A, ia trăit mine. A? Cum? Mă nu e așa. Ce-a făcut? Ce-ai? Nu mă rabă. Mă rabă de păsiuri. Când me trog e tu? Ia mă ia. Când me trog tu mă rabă e ti? Si e vede. Look who's there, guys. We got on the way. Woo! We caught him. Chaboom! Po ju se rritët fare asë njoni për ato të lëmbasë atë vikënë. Hajë, mirë pafshëm. Sa mirë ka artë të kanë behu me avionë atë të lëmbasë atë vikënë. Po lindo një qenë tjetër? Da, nuk i gjojë njeri. Asë kur asë jërë. I like the treehouse. You tell there about the project. It's a door there. Tell there about the stars. Sister. Monkey. Hey, try a bigger piece. Try to break it. Të me po e joni lek në YouTube dhe këtë video. Se? Se pa. Se pa e një të e rëgjë të pa. Se dhe jam të filmu e rëgjë, një se do. A që vërgjë, për po qenë me shnu? Lalo, gjithë morën burger, s'u thash nuk ka burger, s'u thash nuk, po më të marrin veggie burger. Dime, di, e ja pe instructions se si I've never ate veggie burgers in my life, so I don't know what the hell it is. Ja pe instructions si bon? No, but I'm sure it's just put it in the grill and do it like a yeah, regular. Yeah, po kanë morën si brown kind of color, po janë dana, nuk janë dana. Ashtu si që fillim. It doesn't matter, më vesh po si janë sa. Po color is supposed to be brown. Do be green, po brown, ma se kanë ndonjë çik më shumë. What is supposed to be now? But if they were brown from the pack. Don't, no matter how undone they are, it's not good. Nuk janë në fire, edhe janë over the top, nuk e di a kanë morë zjarë, a s'kanë morë. Po ma sëni, që kanë mu pjek në veggie burgers anyway? Exactly, that's what I mean. That's what I was trying to say. Thank you.
Ne kanë gjaj ju se ju vjeni. Jeni fys artistësh. O zemë si të një kërë. Çka ke bërë si si black and white ashtu me zonë? Jo, e kam prishë telefonin. Every day I'm shuffling. To watch Eden in a game. There he is there with a big heavy thing on, trying to catch the ball.